Helmoj për vdekje e njerëzit e Ishburit me kërpudha nis apeli gruas së dënuar me burgim të përjetshëm në gjykatën e lartë të Viktorias në Australi nis këtë javë. Shqyrtimi i apelit të Erin Patterson, e cila është dënuar me burgim të përjetshëm për vrasjen e 3 të afërmëve të saj me kërpudha helmuese. 51 vjeçaria nuk pritet të jetë fizikisht në sallën e gjyqit, por do të ndjek procesin përmes videolidhjes nga burgu. Vitin e kaluar Patterson u shpall fajtore për 3 vrasje dhe një tentativë vrasje, ndërsa në shtator u dënua me burgim të përjetshëm. Viktimat ishin prindrit e bashkëshortit të saj të ndarë të dy, 70 vjeç, si dhe motra, 66 vjeçare vjerrës së saj. Bashkëshorti i kësaj të fundit mbijetoi, por qëndroi shtruar në spital për disa javë në gjendje të rëndë. Prokuroria premtoi se viktimat pësuan një vdekje të ngadaltë dhe të dhimbshme pasi konsumuan një vakt me mish të përgatitur me stilin Wellington, ku ishin përdorur kërpudha helmuese. Patterson ka mohuar gjithmonë akuzat. Në nëntor të vitit kaluar ajo apeloi vendimin duke argumentuar se gjyqi nuk ishte i drejtë, ndërkohë edhe prokurorët kanë apeluar dënimin duke kërkuar që të hiqet periudha prej 33 vitesh përpara se ajo të ketë drejtë të kërkojë lirimin me kusht. Seanca e apelit në Melbourne do të zgjasë 2 ditë. Nëse Patterson fiton apelin, dënimet mund të anullohen dhe gjykata mund të urdhërojë një gjyq të ri ose në raste të ralla të shpallë të pafajshme. Nëse fitojnë prokurorët, ajo mund të përballet me burgim të përjetshëm pa mundësi lirimi me kusht.